Nëse doni të jeni me një love story të vërtet. Në teatrin Andon Zako Qajupi të Korçës u shfaq filmi dokumentar Tashko Koço, një love story shqiptare, që i kushtohet dy artistve të jashtëzakonshëm të viteve 30-40, Tefta Tashko dhe Kristaq Koço. Në dokumentar zbulohen letrat e dashurisë, duke u mbështetur në korrespondencat, të cilat i ka ruajtur me nostalgji djali i tyre Eno Koço. Me skenar të Angelina Papalilos dhe regjitë Ylli Pepos, dokumentari synon të zbulojë më së shumti figurën e bashkëshortit të Tefta Tashkos, baritonit Kristaq Koço. Ai ishte një bariton i jashtëzakonshëm. Edhe un nuk e them nga vetja ime, por nuk e kisha dëgjuar zërin e tij, më kishte treguar mamaja që kishte një zë baritoni fantastik. Kur e dëgjova, u emocionova dhe u rëngjeta dhe un vet. Tefta dhe Kristaq Koço kanë qenë një planet më vete në artin shqiptar. Ata shkëlqyen për një kohë të shkurtër, sepse jetën e patën të shkurtër. Gjërat më interesante janë që Teftën e kanë kërkuar të këndojnë në New York. Nuk ka pranuar, pranoj më mirë të këndojnë në përbaltër të Lushnjës, se sa të shkonte në New York. Në dokumentar vjen dhe rëfimi emocional i mjeshtrit të dirigjimit Eno Koços, i cili mbeti jetim në moshën 60 vjeçare. Është mjaft prekse skena e fundit e filmit, ku nëpërmjet kujtimeve të Sokrat Saraçit vjen e rrëfyer vdekja e Tefta Tashkos, e mbas 2 viteve ajo e Kristaq Koços, i cili nuk e përballoi dot humbjen e dashurisë së jetës. Thank you.